Shoqata Dhetare Malësie në bashkëpunim me Shoqatën Dhetare Anamali dhe Muzeun Etnografik Leka Malësie Madhe organizuan këtë të shtunë në Shkodër promovimin e librit Kultura Komani dhe Komanasit, një libër autorit Endot Selimi. Ai tregon pikërisht atë që flitën këtë libër, por dhe disa detaje interesante rreth Komanit. Kjo temë më ka nxit qysh në rini, masi un jam I lindur pikërisht nën hijen e kësaj kalajes Dalmacës dhe nekropolit Komanit. Kam pas fatin që në 1968 të punoj në këtë nekropol, e kemi bërë muzeumin e Pukës. Pas kësaj, lini ideja që unë të vazhdoj këte. Kam shfletur shumë literatur, tonën, tujen, dhe reja që vjen në këte tekst, në këte punim, është ajo që kam zbulu komand, kush janë, nga vinë, dhe që kanë po histori në gjithë Europën, duke kriju dinasti njërën pas tjetës, në Bulgari, në Romani, Serbi, Kanar, dhe shpërndarja tyne është deri në Komanin e sotëm që është Komani Malëzi, pas të është dhe Komani i Jonë të. E reja është kjo që vjen, dhe e dyta, kam trajtu një temë, kam hedhë një pikë dyshimi bi dinastinë e Balçeve, që për mu mendoj se janë e prejarde kamane ku të gjithë edhe një pikë dyshimi nga prejardja e dinastisë Balçajve, të cilët erdhen si stuhi, kryu një dinasti të madhe. Gjatë aktivitetit u nderuan me certifikata mirënjohje disa personalitete që kanë kontribuar në fushët e ndryshme të jetës.